ata tjertë kanë fjallë të mëdhaja e punë qysh të vinë. E tash lejoni që taftoj kryeministrin Albin Kurti për fjallën e tij. Faleminderit. Të nderuar qytetarë të Prishtinës, të dashur banor të Dardanisë, është nder e kënaqësi të vi në këtë lagje e cila është zemra e historisë urbane të kryeqytetit tonë. Kjo është një lagje në të cilën edhe vetë kam banuar për afër një dekadë, të Santeja dhe të Krojbardh, dhe besoj që të gjithë pajtohemi se vedia jonë mbi Prishtinën urbane, mbi rinin, është aq shumë e lidhur pikërisht me lagjen Dardania. Dhe ku ka më mirë se të themi që ashtu qysh Prishtina është në Dardani, si kryeqyteti Dardanis, edhe Dardania është në Prishtinë si kryeqendër urbane e këtij kryeqyteti të Republikës. Dhe se Prishtina është kryeqyteti i Dardanisë, jo thjesht i Republikës Kosovës, na u dëshmua së fundmi pikërisht gjatë mandatit të ministrit të kulturës Hajrolla Qeku, i cili me ekipin e arkeologëve shqiptar nga Kosova dhe francez nga Ecole Normale Supérieure në qytetin antike Ulpiana e zbuloj mbishkrimin Dardania të perandorit Justinian si dhurat e një tempulli për gruan e tij Teodorën nga shekulli i 6. Dardania është jo vetëm një lagje banimi, Dardania është identitet. Është shembull i modernizimit Prishtinës në vitet e 60-ta e 70-ta, por është njëkohësisht edhe hapësira ku sot rritën gjeneratat e reja, ku bashkjeton energjia e brezave të ndryshëm dhe ku pulson fryma e qytetit. Dardania është krenaria e kryeqytetit, kushdo që flet për Prishtinën e ka parasysh këtë lagje si simbol i fort i saj. Por dashur qytetar, siç e shohim gjithë dhe siç e përjetojmë çdo ditë, kjo Prishtinë që kemi sot nuk është ajo ku ne meritojmë të jetojmë. Na takon shumë më tepër, meritojmë shumë më mirë. Në vend të një qyteti funksional, kemi tash një qytet të lodhur nga kaosi, nga mungesa e planifikimit dhe nga vendimarrja pa vizion. Shumë lagje, përfshirë edhe Dardanin ton, e kemi të lënë në harres nga pushteti lokal. Në vend të projekteve konkrete, të dobishme, kemi parë improvizime dhe fjalë të mëdha që nuk kanë sjellë rezultate. Para 4 vitesh, qytetarëve ju dhanë premtime të shumta dhe renderat bukur. Sot, 4 vite më vonë, realiteti mbetet i njëjtë. Një Prishtinë e ngesur, e mbytur në mbeturina, me lagjet harruara pa shërbime, me ndërtime pa plan e hapësira publike të uzurpuara, me vendime veprimi jo ligjore, me nepotizëm në punësime e klientelizëm në kontrata. Tani përsëri në forma të ndryshme, por me përmbajtje të njëjtë, qytetarëve të Prishtinës po u serviren premtimet e vjetra nga po të njëjtë të vjetër. E ne kemi nevojë për diçka të re.
E ajo që është e re, është numri i lëvizjes vetëvendosje, 105 dhe kandidati ynë kryetar. Harula Çeku. Në këtë 4 vjeqarin që po përfundon e kur se si do të lejojmë nga përsëritet, atë të tjerët, dikush më pak, dikush më gjatë, herë ndaras e më shumë bashkë, e kishin mundësinë e tyre për Prishtinën. Por, çfarë bën ata? Ata dështuan. Ata e dështuan Prishtinën. Se për që e dështuan vetën, nuk ka ndonjë kosto për neve. Po për që e dështuan Prishtinën, kemi kosto jo thjesht të gjithë, po secili prej nesh, çdo familje e kryeqytetit. Ata dështuan se Prishtina nuk ka më kohë tash e as durim me ta për eksperimentet të dështuara, aventura të rrezikshme. Prishtina tashmë e ka një shans të artë e ky shans quhet Harula Çeku. Harula Çeku është njeriu i cili e njeh Prishtinën më mirë se kushdo, është njeriu i punës konkrete dhe i rezultateve të prekshme. Ju e keni parë se Harullahu e njeh kryeqytetin, por në të njëjtën kohë vazhdon ta studiojë atë, sepse e ka qytetarin në mendje dhe për shkak se e ka shërbimin në zemër. Harullahu si deputet i Republikës, si ministër i qeverisë, çdo punë që e merr e krye me përkushtim dhe e çon deri në fund. E ata tjerë kanë fjalë të mëdha e punë qysh të vinë. Duhet të flasësh për qytetarin, me qytetarin, dhe të punosh vetë i pari, e ta kesh organizatën që të mbështet, e në këtë rast nuk është vetëm organizata e lëvizjes, po edhe qeveria e Republikës që kërkesat e projektet e Harula Çekut i merr si obligim me përgjegjësi dhe i zbaton të gjitha ato me njëherë e një nga një. Sepse do të qytetar, si kryeministri i Republikës, duhet një kryetar i kryeqytetit me të cilin mund të bashkëpunojë. Me këtë kryetarin aktual, edhe në ditë që është kryetar, nuk ka mundur të bashkëpunoj, sepse ai ka ankesa e nuk ka kërkesa. Ai është një kryetar i cili në vend se të bashkëpunoj me qeverinë, e përdor komunën si platformë për rivalitet politik e opozitarizëm ndërpartijak. Komuna nuk është vendi ku bëhet opozitarizmi. Qeveria dhe komuna duhet të bashkëpunojnë. As 1/3 e buxhetit Prishtinës nuk e